ve bukur. Yüttreç. Rri aty si ato. Çim gjeti mua këtu, mlejnë këtu. O, zot, sa i shumë tullë që është, o, zot, i ma. Më detë dhe këtu, pu. Më vu, vejnë dhe me këta, pale. Kujti fërshëllen ti, kujti fërshëllen? Dua ta ndje dhelë për që të vi. A, ashtu, ha? A? Ruju ti mos të hajnë në gjo dhelë pra. Po ku ma dhelë pra mua, me bëjtë copash. E, ashtu, ha? E, mirë. E bën copash ti. Unë bëj copash ariun, jo model përnë. Bëj copash me modelin. Bëj këshu parade dhe bëj copash. Po fërsholen, po të knojnë gjelat, s'po të vjen dhel pra. Po këndoj me njëri tjetër, po i themi që ti uruaj unin, po komunikoj. Po, ashtu, ha? Mos keni më reak satje, mund nuk ju ha dhel për këto. Dër, mirë, në regull. E shikon si përgjigjen. Fërsholimën. Pa, bol, mos fërsholema. Del përro, del përro, hajde, hajde. Kam të mos mazejmë i me goj. Regu, zë emra tjerë, jo emrin tim. S'kam lanë dhen, pa e për men, dashuri si kam lanë dhen. Dhe shuri si kam lanë ven. Do të shofin edhe që të pozosh. O në tren për prizren. Edhe mua një herë më ka thënë një plak. Edhe valtar, ma e kokë lak. Kënga dhe ve ju bën e lak. O zati ma. Kam përshtypjen se do vinë nga për para, Adel, pra. Jo, do vinë nga mrapa të t'haj ty. Të t'haj qu. Koke këmë. Jo, se mos është rëtuar... Ose taj nga mesi e poshtë. Se mos është shehur andej për para. A, po nga të rego këti se kush shehur. Jo, rrim nga mrapa dhejlë pratë. Jo, është e rëthuar, pra ne... E, është e rëthuar me... Jam në zonë të sigurt. Ti, për si do mos ti... Që s'ke frikë. Lejnë gru një 100 vjeqa e këtu. Aga, i pa më shirë shumë je. Aga... Je madhërisër. Shiut edhe... Je lovely. Edhe me kë, mlen. Edhe lëpërë, dinake. Ja, edhe lëpërë, dinake. Hajde se po të presimo. Ke flejt shumë sot? Kanë majt me kimet? Ajë sa ti? Edhe ti ka që ke flejtë? Dhelpërë, hajde se të presimo. Kjo është budalë, për zotin. Kjo është gjunafë se nuk e di. Kjo është budalë, për zotin. Kjo është budalë. Bo. Sa rëndësh. A të rukë ka zjedhëri? U hapën, që kanë hapë ka fazat shumë totalisht. Ja. Pa punat e leku, më bëqës po kuptar, është punat e titulli. Titulli qëfarë? Fituës i fermes? Fituës i fermes dhe po prapë, ka që duhë në vla nuk duhë, dhe leku ti marë. A ti dënë si titull prezentimit, si emër mbi emër? Se ti e Dionis Biba? Dionis Biba ka fitu fermen në vla, ka që. Ah, okej. Kështë e fitaj fermen, Dionisi. Leku në merë robi, i fot të bankë, ati në bankë në bërë informës. Po nëse dhe jetë leku në marë qmimi dytë, ven i dytë e titullin qmimi parë, si sua? Prapë qmimi ndo. Prapë? Prapë titullin. Mirë, nëse na në dymë finale, a bëjmë kësho? Qëti me bërë? Unë për marë që milion, shënë ti mërë titullin e... Jo, ti po thujt me të falë lektu në ty. Jo me falë, po thjeshtë me thëmë ti mërë vendin e parë, ma kalë mojë që milion, shënë. Kalë e lektu jënë. Jo, e bëjmë me kështë me marë veshje. Se Dionisi ka qëfë me fitur qëmimin e parë, më po thëmë, okej, qëmimin e dytë, po marë që milion, shënë me vete. Po, po, a pranojnë këto? Si djetë, kur të mesin finale, a bëjmë kështë? Po, jepa, nëse është nga këto, okej, e bëjmë kështë. Jo, nëse është, në është, nuk është... Jo, jetë, nësë në bëjmë bashkë, është. Po, e bëjmë si plan bashkë, në masa në ja propozojmë. Shiko, nëse të në thonë po ose jo, si fëma. Me fitu edhe titullin, edhe lek mas titullit, edhe sa mirë.
Më mëngjes, sot me Bibigjin do të gatuim për 5 personat e parë që telefonojnë nga POK. Edhe kemi vendosur të bëjmë një byrek dhe një cheesecake. Apo, një ose dy byrek shofim. Një ose dy byrek po e shofim. Sa jemi qup prej gjum. Dje kemi flejt shumë vonë se kemi rrujt pulat për 2 orë. Ka qenë shumë shi. Jemi pa gjum. Inshallah na del gatimi mirë. Absolutisht që po, do japim maksimumin tonë. Pra të dashur miq. Edhe pak, jemi në fund. Edhe pak, kemi dhe doko. Sa mi e gatu një bash, sa të mi e jeni. Sa të mi e jeni. Mi. Ai personi që ka me përësit të brekun ti, bëni një video. E rotojova. Kjo është dhe cheesecake-u me pistakjo, ku 5 të pare që telefonojnë nga POK Albania. Është super fare, oh my god. Mund të kenë mundësinë të provojnë ushqimet nga Baby G dhe Buqko të gatuara në ferma. VIP! Vetëm këtu. Përshëndetje. Tani kushdo që ka përositur ushqimet tona nga POK Albania, ushqimet të gatuara në ferma VIP nga Buqko dhe Baby G. Ju bëfshin mirë dhe shpresoj që t'ju pëlqejnë sa më shumë. Buqko do t'nimoj unë pasaj në kuzhinë, vetëm majë në stavonë. Ma mirë më sela. Ok, ej, BBG, le këto të njerët se i la ju unë, a? Të dy të njerët, se du t'i ka tje, të lume edhe erëtë. Ma Buqko është mirë për me kry këtu, ma sa ne me shkua atje të punë, se nuk do t'me lamë punë për 5 minuta. Jo, nuk presim do t'pra lejë, mos shtini dhe shikot, mos jep një mendime. Po se ka njerës tje që po presin të për ne që ta kryjme të punë. E dija, ma nuk e ka kry punën e guzhinës, ka edhe 5 minuta, për 5 minuta jetu e lanë. Po pse si lanë ti për Buqkon për shumë? Pse si la unë, pse të thamë, pse si lanë ti për Buqkon? Unë i thash lëris të do të ndimoj unë. Pse si lanë ti? I thash lëris të do të ndimoj unë. Unë do t'i laj, pra unë. Okej, shumë. Po unë ja thash të do t'i bëj unë. Ti s'po e bënë. Lena oferta. A jem të po diqka? Flori për bëje. Po të themo, s'ma pengo. Sepse i thash unë do të ndimoj. Vetëm t'a kryim këtë pun tani. Okej, për bëje pra. Po kam një pun më të rëndësishme se kaq. Okej, me Flori, alright, cool. Për Pse u zhurë me Flori? Nuk u zhurë me Flori, Flori më mërë e Buqkon. Përse u grinde me Flori? I didn't. Flori më mërë e Buqko, edhe thash Buqko. Flori të mërë i Buqko, si që më mbethe, sikur qakmak Buqko. Mërë Buqko. Lere Buqko më këtë kam betë 3.000 lek. Flori erdi edhe tha hajde Buqko, edhe une thash Buqko krye punën, se une isha shumë lodhur. Nuk deshta me pastru, tash deshta me pastru mash gjys ore, deshta me flejt. Edhe Buqko më tha jo Gordana hajde e krye punën tash, edhe une kam nejt. Tash, erdi Flori dhe tha, hajde, Buqko i, keme dhe une thash, prit 5 minuta. Jo, të pse nuk e bën ti. Jo, Flori, pa pse nuk e bën ti, pse une me e bë, pse ti nuk e bën. Emër Buqko, të shkëmbehu Baby G me 5 të nxerë. Baby G-ja të shkëmbehu me... Ama të që mos në gjithë një mirë, zëtë, për 5 të nxerë. Po këshu me të shkëmbehu. Jo, një mos na u këthe, Buqko, këthe u aty ko është për të këthy e, mos e hapë gojën shumë. Po se këtu këthy me... Po pra, e duke u këthy, e duke më këthy përgjigje. Dhe me sënë, kur është për të këthy përgjigje, ti nuk din me folë. Kur është për të këthy, po... Nuk i thash, i thash lene për 5 të njërë, të replikon. Ka pjerda i, ka las për temë. Mos se kuptoj pëse mundohen i ma. Mos replikon vëndë që... Po nga që tha dhe... Tash ishte dhe Marjana aty, tha hajde marro punë kë që më thirri. Ndimojnë që gotë, dhe buqë, që mos rëshkasë. Jo, zë Marjana, se hecim dhe të në mërë. Ishin dhe dy të njerë për të lakë, pa. Po mi bratë, ka që probleme kishte Baby G-ti lante për ty? Po jo, mëse ka lërë, 25 ditë të njerë, s'ka për. A ishte ka që problem? Se kuptoj. Që disa roba do gjejmë tu. Po qënë e të copa?
Shqip qas nga kap syri, Marjana. Keqen. Dhe e kam një justifikim për. Sepse ti e kishe më gollajtë, më prishe punë mua se sa ti laje vetë të nxerë. Unë nuk të prishe punë të mirë, është kjesa... E do në me qenë një gabim, ti mundesh me po një majë vjetër se unë... S'kisha ko, nuk isha ko me shpirë. S'kisha ko, të thashtë që nuk i lanë ti. Thashtë që nuk i lanë ti për bushë. Unë e kuptova dhe unë ty, jo, nuk të përtasma, po edhe komunikimi mund të kemë më të pak nëse nuk të përqen. E të gjoshtua? E të që nga qumën? I vogli? Se që marri fete s'po bënë, s'po marri fete. S'po bënë gjë. S'po batë s'po marri fete. Nuk të se bënë që është me rizikuar të javë. Kush? Kush ka? Këtë javë dhe dalë inxinjer. Ja. Ja. Janë sfidë, prapë. Prapë, kush më nështë dalë në dy në nominim? E diti që Buzka fiton sfidët? Unë e di unë, eshë në nominim, kush më ndonë që dhe dali? Po, t'je mund? Jo, kush shikën? Po, t'je mund, kalasun. Po këtë dorën që e mbajnë këtu se kuptoj. Këtu duhesh me majtë, se duhesh me majtë këtu. Qa duhesh me majtë? Me majtë këtu. Duhesh me majtë. Majtë, duhet me majtë këtu. Se duket mirë kër kërcena e kuptojnë. Fip, levis këtu. Du, e, ka. Masë ne poshtë. Se shërgoj shumë, se i mojë poshtë. Ni, dy, bum, bum. Ni, dy. Je, je. Prap, prap. Edhe masë ne, ni, prej për masë, je. Bravo. Masë ne. Boop! Boop is out! Pse, që u bëj dhe ti kape? Nuk besoj se ka zimë më anti-eksituse për femët në planet sa Valeri, kur kërse një popë, shikoj pak. Bravo, baby G! Nuk të e dorë! Qomi qërë dhe ngetë nga gaj dhe dorë, në thone brava gaj! E ziza! Që është kjo torturë? Që është kjo... Që është kjo torturë? I kam sytë mbyllur, e? Ndjej disa duar të ngrota mbrapa, një pamje, super pamje për para, e qatë të kërkosh më shumë nga jeta. Qatë të kërkosh më shumë nga jeta. Ska ma shumë. Një super bionde që të bën kështu kolovajtëse. Një super brune egër, bish, tu përpara që së tërvitet. Qa të kërkosh më shumë nga jeta, qa më... Janinës që pa në sytë... Në lejzet. Po të zjetë më në tjetë, vetëm të para meje para një burit martuar për kështu. O manjaku Donbaskës. Ooh.
Lori, është për shkuar të stava të shishë? Po. Marim o së të mbani, të kakon. Unë se jam edukatora. Kena regullu dhe. Unë jam kryefermere. Te shpyeta, se se dhja kushishë. Kur të mbaroj shkollën për edukatore, dhe futem të edicionet e radhës edhe dhe vit edukoj. Garita është pas ke bërë. E pas ke... Quante cose che non sai. Oh! E poi che ti arrivi a bocca? Coro, coro, coro. Qui è Matteo. Becchim. Che sei bella da morire. Uj pastër edhe mos e fut një kom. Dy dele edhe dy bejbat. Jo, janë të dyja... Jo, zemër, e ke mashkull atë andeja. Jo, mu janë të dyja femra. Janë dy mamat e atyri të dyve. Ko pash, dy... U janë qikatë. Ka e pra e di që është me bërë, pra ndonë. Janë dy mama, edhe dy beba. Kërkoja mirë ato të cicët. Po po, ja pasëve kërët, po nuk pasëve direkt, pasëve pak nga pak sa zbutet. E bërë disa herë në mërë që mësë. Qambanerën e i riqit. Zang, zeng, dring, dring, lëzi, lëzi, pim, pim, pim. Erdi. E shdo vetëm një, o. Jo, se më vje shumë minatë. Kush? Gomari me rush. Kush është ti? Gomari me rush. Vetëm shkel ma mos me i gjithë të tjera të mi bëj qatë të duha është ti mua. Fajtë se gjithë po për një shumë. Merë drejtu dhe më këtu e mbrapsh. Mos më prekni se janë... Jemi gjithë, edhe unë, ja. Gjithë ashtu. Sa e bukur kjo konga? Shumë, ndryshe krejtë. Jam nga Tirana, pra. Nga Tiranë. Si zakonisht, kërcimi im është fantastiko shkendësor. Bravo, shumë i bukur është. Hiro po kopi. Shumë bukur. Bëjtis kulturë. Hop, hop, babim ka pasur që kështë. Hop, is kulturë. Rana. Hop. Kja isha fundi, Valeris. I am busy. Call later. Oh, yeah. Call later. Yeah, Valka. Sa bukur. Veç jepi vetës më shumë kohë të më kuptoj. Da shurit e më dha, nuk e qeshë filloj, si dhe me komedi. Asë
pa pushim, ndërsa pesë në fund si të gjithë tragjedi. Pira, a do mundem të nga, a do mundem. Mos duket çu dy. Ja, i fundi ka fund, domethënë, ka fund, po ka dhe fund. Po nuk tjetër gjangë. Po s'është tjetër gjë, burja, kot po them, se mund për bushkon vjen shumë kështu se mendoj që është çun që ka më dhon më shumë, thjesht është shumë shumë i turpshëm, nuk flet për vete, nuk flet për familje, nuk flet për asnjë gjë. Nuk flet për punën, nuk flet shumë pak. Edhe kur flet, flet kështu në vesh ose ku dëgjon. Ashtu i kam thënë Nikos kur para se dilte. I thash, "Olla, ti mund të kështon gjërat më spektakolare," i thash. Se tha pse unë se kuptoj ta pse unë flas gjithkohë, po flet, më flet, i thash, po flet pes, flet pes mëngjesit me Glorën në vesh, i thash, "Bu." Ti duhet më fol kur janë të gjithë, i thash. Ne kemi bë muhabetet, olla, që jo, jo, fol kur jemi të gjithë, olla, 7 veta, ty tregoj gjë interesante nga jeta. Po. Po ma them unë vesh, kur janë të gjithë në gjumë, e kur është kur janë 200 veta tu pan, pes mëngjesit, që si ka zonë gjumi, ti mund të kështë, i thash, mund të kështë të gjirat më spektakolare, i ke thëmë pes mëngjesit, kështë të gjitha. I ke thëmë por batania. Edhe ndryshoj pasaj, filloj u aktivizote më shumë, me fliste më shumë, kështë e pap, ira, e nominun dy erë. Po di vetë më thuj drejtë, qa plane shke me bosh, në basë, kur marrë e ferma. Do kalojt e beharin, beharin do shiojmë, për jashtë, po them bu. Po pa, po e herë, vla, si si është gjenja, jashtë. Jo dire kur dalësh, them kur të kaloj beharin, do kaloj beharin. Kaloj dhe, qa plane? Vardë. Për gjithësi, o vla. Po të pysë për asë për shu, asë për shu, asë për pys për zote madh me të mirë. Po, vaj që mund zirë vinë marë burë, dhe se këto majena në bajt, si nga shofi njëzit jatë, ata jena të banë në aminë, ata së dhe, sa dhe rrujtë për ne. Po në gjofë shamë mirë, dhe kur dalë, në vaj dhe po që mund zirë vinë. Por edhe parë si marë të mirë i kam pas punë, dhe kuptë, për të rezi kam qenë. Po në gjofë shamë mirë këtu, në është ta mund t'i furëm dhe televizorit, dhe si dhije. Nuk e di. Po i herë dalë. Arë, unë të thash të mbaroj vera, vla, në shtator, të torë, që të bëshë, kupton, që mbaron kjo ekstaza e ze, si me dalë i dyti, si me dalë i pari, si me dalë i pesti, pra javën e fundit ke përdalje, kupton. Do mbaroj e zhurma, se sështë e thonë, se njëri do fitoj, e kupton, ose njëra. Së mund të fitojnë dy veta, po dhe tjerët kam përshtypjen, kaqja më e mirë, të gjithë kam për të pas mundësira. Po, po, normal. Kur të mbaroja o zhurma, kur të filloj shtatori të tori, konkretisht, për këtë po të pyqa, do më në qërë me bro, në dorisht Tiran, zdo lëvizësh më, njërë, si fillim, në dorisht Tiran, si fillim, zdo lëvizësh më. Jo, jo, në Tiran ka më të fillim. Ske me dalë më jashtë. Jo, jo, ke isha lafin për jashtë, zdo ikshme. Jerë, jo, jerë, jo. Pa ne po të pa, pa, herë, se si jam jashtë, nuk kam se si të bëj planë. Aspektit që marë, se sa të dashurisë. Se për dashuri, për të më dhënë dashuri dhe për të dhënë dashuri është kollaj. E di pse kollaj për një arsye, ta them unë. Jam person që vendin vetes ja bëj, të çdo kush po dua. Këdo që të kem përballë. Qofse unë dua që Baby G të më doj, nuk ka shansë mos të ndoj Baby G. Më shumë Baby G. A jam shoqë me Baby G-n? Po pse jam? Se e kam zgjedhur unë Baby G-n. Se e thënë si më sjell, e thënë si më po, e thënë si më po. E kam zgjedhur unë Baby G, nuk më ka zgjedhur Baby G-ja mua. Ah. Jo, ti masi të kam zgjedhur unë, rre aty. Se kam qenë që në fillim, kur ka qenë të natyre ftohtë dhe thonte që ka qenë shumë moskokçarëse, në fillim ajo e di shumë mirë që unë kam zgjedhur. Dhe unë kam dashur ta kam shoqë. Ne kam vërejë që nëse ti s'e ndal hiç me njoft, ti e ndaluam. Unë jam ndaluar, askush s'është ndaluar me njoft. Me ndaluar me imci, me kuptu, me njoft më mirë, me ditë më mirë, me kuptu çdo detaj të saj. Edhe më besoj që jashtë, domethënë, e njifja vetëm si artiste, më pëlqente, po nuk më shkon të mendje kur që, si që për shumë që e shikon se unë kur t'hy, mund të edisht të kryoj misime këtë se mu kjo më pëlqen, zero. Kam e dushë me Baby G, nuk do kemë misi. Në moment që kam hy, kam pa 2-3 sielje të vogle atë asaj, që si ka pa njeri, jam afru direkt me të. Mundem, që s'ke me të. S'mundesh, ke të reguar që s'mundesh. Dhe me të regu që mundem?
ti trego qa dush. Do. Ti si un. Ti se ke iden sa munde mune. Po, un e di që munde. Un s'duhe dhe eruj vetën shumë. Po ti eruj vetën, po ti del. Po ti eruj mirë. Un eruj vetën se s'du me dal nga i... Nga i... Buçka sheqeri. Po pra, po buçka sheqeri. Është edhe një mashkull që ka personalitet. Po diet. E pra, nuk e thjesht buçka. Se e çon që mos ngjen e ajë nduita, dhe un ta kam thënë çfarë shoh ke ty. Ti edhe ti je shumë i mirë, po edhe korra monstrës. Ndoshta, mund të ishe pozicionuar shumë lart, po ti tregoje të dyja me balancë. Unë s'po kuptoj asë lëjë që e. Jo, përso dhe nuk më duke të galat. Kjo gjë asë më duke të galat. A ndodhë në gjë? Po, po, më ndodhë, a e pe. Shpo, a në gjë, kërësjeti në shumë. Jo, a e pe, jo, a në gjë. Se po, se po. A thu? A thu the. A thu the. Nuk ka hikë vëjtë satë, nuk të shëtë mërë. Nuk është në toalet. Nuk e di. Jo. Jemi? Po. Që? Jo, s'kam që, kësh pëtë pysë. Se tashi, unë jam t'ju pa, kamrat jam t'ju pa, është tash gjithë. Qëtë, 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 qëtë. Pusho! Oru, shkërë, shkërë! Qëtë, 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 Uaaaaa... Së fati, jo. Qaj keni komen? Faj ka mund që shqetsohen për ty që t'vi nga mbrapa. Po, Flore, Flore, hajt një sek... Qa patët, ma? Nuk e di qa ka. Qa kamër? Nuk e di qa ka. T'lutem. O, Albano, t'lutem. T'lutem, hajt. A kam përsi? T'lutem. Qa keni? T'lutem, ose zjasni më këtë ma betali, se ju pa me dhe qëpar, Albano. Albano, nuk do t'a bësht të gjë. Hajde lërë, hajde, hajde se nuk është të rezi. Të shenë të uta dhe shenë të bërë. Albano, të lutem! Albano! Mos të të bëjt të të bëjnë e betani, hajde të lutem! A ka mundësi të ikës e të me lësh vetën, të lutem! Ik një shpi! Futu brëna me tjerë, qa do me mua? Hajde, hajde, buçko, buçko. Hajde, Albano! Leje! Albano! Do vi dhe këty. Bu qëka me qëtë si. Hajde, është pyrto, hajde. Se është bërë... Për një qa. Ua, për qa patë i kësho? Nuk e di. Flora, jem njerë Flore. Nuk e di. Kretë që ndodhe ma? Si puna jo të dy shku nga mrapa, si puna Gjesi, si puna Buçkë. Flora, je vrarë! Po, që varë i leshtë? Herën e parë zdesha me të regu. Herën e parë zdesha me ju të regu. Po herën e dytë, në sy tuj... Albano, ne nuk ikim. Albano. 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 Albano, t'lutem, hajde. Albano. Qa të përë?
U Albano. Një mërësën të anë total dhe jo. Në në furë! Këtë rëgjë shkërë.